Po normalisht, këta djemë të ri nuk e kanë nivelin për shembull më lut Super League, këta vinë dal nga dal. Kryqëzoni jam kom lumturi vetëm se këtyn e pjaudha, amerikanëve nuk pjaudha minutazhin. Do thotë kjo është kjo aspekti i lumturisë time. Përndryshe na kemi bë gabime, do thotë po bëjmë gabime në rotacion mbrojtje. Nuk kemi kapacitet fizik. Kur them kapacitet fizik, do thot nuk kemi muskulatur, se djem të ri, sa kanë fillu fitnesin, edhe nuk e kanë atë agresivitetin edhe atë startin për me kontestu shutin. E që është shumë normale, do thot ylli 95% ka shutu shutat i ka pasir, që një ekip normale në Super League nuk du të me leju qatë sen. Tjetra na do thot nuk e kem kapacitetin si thash fizik edhe për me bë box outin çdo dytin sulm me kanë pas second chance ylli, që vërtet është shumë vështirë, po them që sani më i mirë që mundet më kon për ne është që lejtarët vendor pi djegun sekondat edhe minutat, edhe nuk pi djegun lejtarët e huaj. Sigurisht që kjo komi pamase se Liga me neve është odopsu. Liga me neve, në momentin që kum largu Amerikanë. Po në aspektin e fatgjat, Liga përfiton edhe basketbolli i Kosovës përfiton. Se shumica këtyne djemve të ri, unë e konsideroj që kanë mu bo basketbolista, e na po kemi nevoj për lojtar vendor, sepse na si Kosovë po du të më luftu kuna ekipë së ma dopë në botë, A do këshiton çdo vit, çdo etap luftojnë kundra ekipeve më të forta të botës. Kështu që mua po më dhem zemra këtë aspekt, e vetmja formë na për me zhvillu basketbollin ton është nëse punojmë me gjenerata të reja. Po them, nëse punojmë me gjenerata të reja, që sigurisht nuk kemi sisteme as në për klube, po nuk kemi edhe sistem nacional. Që jo dasht një sistem rigoroz nacional për më pas Kosova prurje, që reprezentacioni Kosovës më lujtë me do komptare nivellit më të lartë. Kështu që në qëtë sens, une konsideroj që moralisht jëmë vërtjet i knaqë. Në përndyshe për rezultat, asë që pej fillimi se këmë qërë rezultatë, në ndje kesh për rezultat, sepse Superliga e basketbolit nuk e meriton këtë rezultatë. Shumë suksese juve.